Raportin mbi situatën e mirëqenies së fëmijëve në Shqipëri nga organizata World Vision për vitin 2017 tregoi se dhuna ndaj fëmijëve mbetet e pandryshuar në vite, ashtu si dhe vitin e fundit. 7 në 10 fëmijë të moshave 8 deri në 18 vjeç pohojnë se kanë përjetuar të paktën një formë dhune, ndërsa 8 në 10 prindër pohojnë se e përdorin dhunën si mjet edukimi. Dhuna lë gjurmë. Dhuna pengon përparimin e fëmijës në shkollë, pengon zhvillimin e tij, ndikon në arritjen e potencialit të tij. Në mirëqenien e tij në të ardhmen, ndikon në varfërinë e tij. Në të gjitha format e veta, dhuna është e dëmshme dhe në formën më të rëndë të vetën është fatale. Dhuna ka kosto, globalisht ka kosto që shkon në triliona dollarë dhe ngadalëson zhvillimin ekonomik të një vendi. Ndëryrjet kundër dhunës ndaj fëmijëve deri sot nuk kanë qenë të efektshme, por janë të mbivendosura dhe të fragmentuara, kur për të trajtuar këto raste dhune dhe për të parandaluar atë, çdo shtet harxhon rreth 2% të prodhimit të brendshëm. Dhuna fizike dhe psikologjike është rritur në familje, në shkollë dhe komunitete. Numri vrasjeve rritet, numri vetvrasjeve rritet, ulet eficienca dhe produktiviteti që biznese do kenë nesër me punën me këta të rinj të cilët kanë qenë në vitet e hershme të dhunuar, orienton popullsinë drejt burgjeve, por më shumë se kaq, dhuna për mua, por shkatron atë që ne quajmë bërthamen e shoqërisë, familjen, vendi ku gjithse cili prej nesh duhet ndjehet i dashur, i respektuar dhe i mbrojtur. Si pas raportit më të fundit, një në dy fëmijë thotë se nuk ndjehet i sigurt brenda mjediseve të shkollës, ndërsa 70% e fëmijëve të pyetur pohojnë se nuk e konsiderojnë lagjen si një vend të sigurt. Punësimi të miturve është po ashtu një plagë madhe në shoqërinë shqiptare, ku sa e sa familje mbahen me punën e tyre. A jemi të suksesshëm? Unë them që ja. Mjafton pamjet e fëmijëve në mënyrën e bulqisës, fëmijëve në porrup, pavarësisht se sot ka më pak se çka pasur më parë. Gjithashtu, shumë fëmijë ne i përdorim në ekonominë bujqësore dhe kanë braktisur shkollat. Kush për mua, si një nën, por dhe si një aktiviste, por dhe politik bërse, nuk do falja, kërkon që qoftë një fëmijë vetëm të ishte viktimë e braktisjes së shkollës për shkak të kushteve familjare apo dhe të problemeve të tjera. Pjesëmarrësit në takim pranuan se janë dëshmitar të dhunës ndaj fëmijëve dhe se gjejnë dhunën të shtrirë në gjithë institucionet ku rriten fëmijët, ndaj nevojitet bashkëpunim për të krijuar një mjedis të sigurt për ta. Zgjidhja sipas tyre është bashkëpunimi shumë palës me shtetit, organizatave dhe komunitetit, ndërsa ligjet sipas tyre janë shumë të mira, por ende nuk njihen dhe as nuk zbatohen. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.